Duke parë se kemi një ndëshkim të biznesit. Mos ndoshta duhet të intensifikojmë masat nga organet përkatëse për të ulur evazionin fiskal? Ja, shikon, është kjo fiks arsye pse ne e bëjmë këtë këshillim, sepse ndërkohë që në pamje të parë mund duket sikur askush nuk është kundër këtyre, në fakt e vërteta është që ka një pjesë që jo se janë kundër në kuptimin që ju duket keq, por nuk janë dakord, sepse mendojnë që ligjet janë të mjaftueshme, mjafton që të zbatohen siç janë dhe nuk ka nevojë për më shumë, sepse duke shtuar më shumë masa ndëshkuese mund të kenë efekte negative anësore. Prandaj këshillimi është rruga e dur, në mënyrë që të krijojmë një vendimarrje të bazuar në një rajë mendimesh, e cila është një rajë mendimesh pa parti. Është pa parti sepse ne e kemi mbase besoj, e keni vënë re zarfin e këshillimit kombëtar e kemi quar pa emër. Pra ka shkuar zarfi në çdo shtëpi, pa emër. Brenda nuk ka emër dhe nuk kuptohet gjallë në botë se kush e ka plotësuar, një socialist, a një demokrat, a një çfarë do qoftë tjetër, një i moshuar apo një i ri, nuk ka fare gjëra të tilla. Është një pyetësor ku secili vë mendimet e veta. Dhe askush nuk e di dhe nuk e gjen dot që ti ke marrë pjesë dhe ti ke dhënë mendim. Ama mendimin e ke dërguar. Kështu që është një pyetësor, është një proces, është një urë komunikimi e qeverisë me shqiptarët, me shqiptarët si shqiptarë, si njerëz, si qytetarë të këtij vendi, si familjar, si prindër, si nëna, dhe jo me socialistët apo me demokratët. Është një urë për të bashkuar, jo për të ndarë, sepse na iku jeta në këtë vend duke u ndarë. Dhe sa herë që bën ndonjërin e përpjekje për bashkim, krijohet një ndarje e re. Ju po e shikoni se çfarë po bëhet. Arriti u nda edhe vet Partia Demokratike, imagjino. Edhe vet Partia Demokratike u nda. Dhe të gjitha ndarjet në këtë vend, edhe ndarja e madhe socialiste demokrat, që nuk është një ndarje anormale në kuptimin politik të fjalës, se gjitha vendet demokratike i kanë këtë ndarje, por që është një ndarje anormale në kuptimin njerëzor të fjalës, sepse shkon në urrejtje, janë ndarjet provokuara nga një grush njerëzish. Janë ndarjet provokuara për arsye dhe qëllime personale. Siç është edhe ndarja që shikoni në anën tjetër. Një ndarje për qëllime vetëm personale. Nuk ka aty fare as Shqipëri, as dinjitet, as sovranitet, as e ardhme, as si gjë. Ato janë gjitha pralla. Ato janë gjitha tym për të shehur të vërtetën. E vërteta është që janë dy njerëz në hall. Njëri që ka marr atë që e ka kërkuar me insistim 30 vjet, e ka marrë mbrapsh si që ka merituar, 30 vjetë e ka kërkuar dhe, duke i rënë qafë gjitë miletit, e duke mos lënë laf, e duke mos lënë poshërsi pa bërë për tjerët, tjetëri që është ai që është që e dini vetë që s'ka lidhje. To që po zhvillohen, do zhvillohen si sot një javë.